Buqit dhe fermerët në njësinë administrative Gromir janë të pakënaqur nga kultivimi i kulturës e duhanit, ku ka 2 vite që prodhimi ka mbetur stok, pa pasur tregshitje. Ndërkohë që afro para 4 viteve në fushatën elektorale, kreu i bashkisë Malsi e Madhe, aso kohë kandidat, zoti Tonin Marinaj, për buqit dhe fermerët pati premtuar. Në zonat fushore, ku të jetë e mundur, do të nxisim procesin e bashkëpunimit ndërmjet fermerëve me qëllim krijimin e kushteve për intensifikimin e bujqësisë. Në bashkinë tonë do krijohet një strukturë veçantë e specializuar dhe që do jetë përgjegjëse për koordinimin e mbjelljeve me bime bujqësore, bime medicinale dhe e travajore. Kjo strukturë, pasi të ketë bërë studimet dhe kërkimet e tregjeve në bashkëpunim edhe me kompanitë rajonale të grumbullimit, orienton kulturat dhe sasitë e moshme në bazë të kapacitetit përthithëse të drejtëve brenda e jashtë vendit, me qëllim që të mos mbetet produktet stok dhe pa ushitur. Ndërkohë sot, pas rreth 4 viteve në detyrë të kryebashkiakut Marinaj, situata është komplet ndryshe. Sot ishim në fshatin Rrash të njësisë administrative Gromir në Malsinë e Madhe. Banorët e këtij fshati ankohen pranë televizionit Kopliku për shqetësimet e tyre aktuale ekonomike, pasi kjo zonë shquhet për kultivimin e kulturës së duhanit, e cila prodhon një duhan me shumë cilësi. Në këtë njësi, sipas specialistëve të bujqësisë të Malsisë së Madhe, mbillen çdo vit mbi 800 hektar në kulturën e duhanit, ku prodhohen mbi 1.2 ton çdo vit nga buqit dhe fermerët e Grumirës. Ndërkohë, malli ka mbi 2 vite që ka mbetur stok në magazinat e banorëve të kësaj zone. Këtu mund jenë më shumë se 10 kindal. Por na kena llogaritë se un kam, si thash, nëna në moshën 60 vjeçare. Edhe kena llogaritë mos me munua fëmin me ja marr paret. Sella ata janë kompeve Europës. E kanë ikën për bosë as dim ku i kena. Por na kena për llogaritë duhan, kena menuar për 12 muaj për me hunger book. Dë vetë, flasë një familje vogël, familje, se na familje, se na kena ikë tash për familje, po, kena me tash i dë vetë, kena menu se i morim këta pare, para vitit ri, asë nuk pëtë kush për ta tuten, flasim me tregtarë thunë si, na, nuk në elen qeveria, mallin e fshatit nuk e kishin këcu shilma, si e kena po në televizor të i këcu dohon shilma, prëllimit fshatit, pra, kjo është qeveria, ku është ka qënë popullin, letit kush do në qeveri, na do në i qeveri si, me në i përgjigjë zonave. Nuk kanë kur farë fuqit, kur qeveria nuk hap rrugët. Ata janë ngushtë për vedi, se çdo njeri i pushtetit lokal ka tokë se tojnë fshat, edhe ata kanë kolet, edhe i zetë bela, edhe pas let dohen, e kanë stoqë, kanë zonë edhe magazinë. Ty për shëvit këtë magazinën tu, na këna zonë tu, ta shme se në rrinë mitën ta. Këj marën, së ti vjetë vine na napin i mile. Na këna milë se populli, si a i si në të ju mytë kapet për shkumet. Po i mytën se i mytën, po për shkumet kapet. Pra dhe na menojmë bela lutën a Zotit. Bela i shala hapë rrugë, kush dhe t'jen atë jenë Tiranë, edhe na përgjigjen, marim në elek, në rase shqitet, mirë sushit, na pëse i këna mjëllë rasatet, nuk i kam rasatet, kush do t'a mjëllë hiqë. Kam blotë këtë gjatë men, edhe shberë kësh për ta. A hapë i pikë në kush di, thonë, i mille kile, i mille kile as kosta ja, as punimis më zirë. Se u di, me mi u duhet se s'kenë kur ka shkojmë, më dhe vetë jam me i plakë jam shpi, se djallë e rrugës i tonë. Femi dhe shkena, për ka shkojnë shkena? Punë shka, për përshetit të karibu e thime me pas mundë që me në mundë këtë duhanë. Se le përshetit që ne orë ati si vime me zhnej, po se një tingon për jashtë. Se sa ngush për duhanë tonë, një tingon për me mundë për funi botës, e sa ngush për popin. Ta shpër popin, na për shkojnë për popin, si kuon shteti për popin. Ka ka shko ki popu? Duhani jo, Shibela jo, Lavanda jo, duhani jo, punë kun shka. Është do t'i shalë batë një më këtë popullë.